هي جنة طاب وطاب نعيمها <applause> الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجاً قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ما فيه أبدا أما بعد فلندريم الذل تتقين الله جل جلاله صلوات ذا سلامة يدرغم تداش مريتول محمد صلى الله عليه وسلم تندروا أفليزر الله جل جلاله sërish në atakon pra në shpjegimin e 200 pyetjeve dhe përgjigjeve në besimin islam të dinit të kësaj feje, në vetëm shpjeguam rrëth asaj të cilën është kërkuar apo të cilën ngelim në pyetjen e 31 që hoxha fillon pas taj të shpjegon pasi që mbaruam për shahadetin e dhe dëshmin e cila është kushti apo ajo rregulli shtylla e parë himjes në këtë dinë dhe në këtë fe të dinit islam, fe e vetme e pranuar për të cilën Allahu xhalla xhelaluhu ka urdhnuar që mos të adhurohet për vetëm se me këtë dinë, me këtë fe, me këtë sheria dhe tham se ato etapa të cilat janë të dinit islamit, fesë islame janë që ndohen në islam, iman dhe ihsan, dhe pastaj për shpjegimin e islamit i cili përfshin pra në përgjësi, thamë se i ka disa kushte dhe shtyllat e islamit të cilat ishte e para pra shqiptimi i shahadetit për himjen në ta, dhe shpjegua më rreth shqiptimit të shahadetit të fjales la ilaha illallah, Muhammedur Resulullah, se qenën kuptën dhe cilat e në kushtet e saj shkurtimisht, ashtu siku që në i ka sjellur hoxha në pytje dhe në përgjigje, dhe pas ta i fillon hoxha, që të na i tregon pra dhe ato pes shtyllat të tjera të cilat kanë të bojnë pra në islamin apo në etapën e parë pra e cila është islam dhe pastaj inshallah fillon pra të shpjegon rreth asaj e cila është pra iman dhe ihsan e kështu me radhë. Pra na jemi në shtyllën e dytë pyetjes 31 ku hoxha shpjegon pastaj me rënd e cila vjen pra prej asaj e cila është pozita më e lartë që njeriu nuk ka mundësi që të hin pra në islam në këtë din, në këtë fej, për vetëm se të i shqipton pra fjallën la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah dëshmin për shahadetit. Një ashtu pas asaj, pasi që të kompleton këtë regull, këtë kusht, një ashtu vjen kushti i dyt, i cili është pra namazi, Dhe pëtë hoxha, cila është argumentimi i namazit, dhe një ashtu i treti i zeqatit, pra prej shtyllave të cilët janë kryesore të këti dini dhe të kësaj feje cila është argumentimi nga Kur'ani dhe Sunneti për obligueshmërinë e namazit dhe të zakatit. Po xhija Hoxhës në jetë të shumta të, të cilët kanë ardhur si obligim, mirë po, Allahu xhalla xhalaluhu në një ajet thotë kështu: "Fa in tabu wa aqamu ssalata wa atu zakata fa khallu sabilahum." Allahu xhalla kur shpjegon dhe tregon për mbytjen e mushrikave që të i mbytni ato kudo që të i gjeni, Allahu Gjellë Gjellalu pas taj tha, nëse ato pëndohen dhe e falin namazin, e japin zëqatin, ju linja rrugën e tyre. Pra, me falin e namazit dhe të zëqatit, shtylla kryesore, të cilët pra hin në islam dhe nuk ke drejt që të i luftësh ato. Një ashtu, argument për ta Allahu Gjellë Në të njëjtën një surë thafa in tabu wa aqamu s wa atu zakata fa ikhwanukum fi d-din nësa ato pëndohën dhe e falin namazin e japin zëqatin ata her janë ato vlezrit e juaj në fej janë vlezrit e juaj në fej po është edhe hadithi pejgamerit sallallahu alaihi sallam të cilën pejgamerit sallam tha jam ordhënuar që të i luftoj njerëzit dhe ato të dëshmën fjallën la ilahe illallah wa anna muhammedur rasulullah edhe ta falin namazin ta japin jo zakat por kjo është kushti i cili të bën që të hish në këtë dinë dhe në këtë fe pra janë obligueshmëri e se cilit i cili ka dëshmuar se e dënë Allahun dhe ka besuar Allahun dhe të dërguarin e ti dhe ditën e akiretit që të krynë pra adhurimin i badetin të cilën Allahu Gjellegjelaluhu ka urdhënuar dhe ka obliguar për këto musliman të cilët hin në ombrellën e Islamit që të i kryejnë pra këto obligime. Në Allahu xhalla xhelalu thot në Kur'an wa ma umiru illa li ya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa aw yuqimu as-salata wa yu'tu az a, wa dhalika dinul al qayyima. Allahu xhalla xhelalu fa nuk janë urdhnuar ata, por vetëm se që ma adhëruar Allahun gjellë gjelaluhu, me një bindje sinqerisht edhe duke qenë pra në fejnë e pastor të Ibrahimit a.s. edhe ato duke qenë që e falin namazin edhe e japin zë qatin kërë është dini i vërtet pra të cilën Allahu u Gjellë Gjellalu ka urtënuar që mos të adhërojt për vetëm se me ta pra kështu këta janë si argumente pra të shkurta rreth argumentimit të shtyllës e cila është pra shtylla e dytë dhe e tretë, namazi dhe zeqati, pra në dinin islam, në fejnë islame, apo ajo e cila i quan njerëzit musliman. Pytja 32, pastaj e cila vim pra nga shtyllat të islamit, pra shkurtimisht, hoxha përgjigjet në këto pytje të cilët janë të obligura që të idin se cili musliman, Thëtë hoxha me delilu saum, cila është argumentimi agjerimit pra i agjerimit për e kësaj shtyllë, Të gjithë e dini ajetin ku Allahu xhalla xhelalu thot Ja e juhe lëdhina amenu kutib alejkum usijamu kema kutib ale lëdhina min qablikum le allekum të të kun. O ju të cilët keni besuar, Allahu Gjellë Gjellë u tha ju është obliguar juve, a gjërimi ashtu sigur që e patën obligim ata të cilët ishin para jush, e nështë ashtu që të arrini pra dhe vëshmërin të këvalëkun edhe të ruhani nga gjënohet. Një ja, ashtu Allahu Gjellë u Gjell pranë vijim të ajeteve të agjerimit, Allahu Dhul Gjellë tha femen shëhi dhe min ku mu Kush dëshmun për jush, muin e shend muin e Ramazanit, tha të her let a agjeron muin e Ramazanit. Kështu Allahu Gjellë thot në Kur'an pra në ajete të agjerim. Pashtu ajeti dhe hadithi pejgamerit sallallahu alaihi sallam, i cili kur vjen ai enda caku, ai beduini te pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe e pyet por obligimet te cilet ja ka obliguar Allahu xhalla xhelalu u çka i ka farz, tha çka më ka obliguar mu Allahu xhalla xhelalu hu nga ajrimi. Pra më lajmëroi dërguri Allahut, se çka më ka obliguar Allahu xhalla xhelalu mu por ajrimin. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam tha shahru ramadana illa an tatawwa shay'an. Tha ajo është muaj i agjerimit, muaj i Ramazanit, që i kije komplet për me agjeruar ato obligim dhe farës që Allah u gjele hu e ka bor obligim për gjithë muslimanat, mirë po nëse dënë prastaj dhe të shtojsh jashtë a muaj të Ramazanit diqka pro na file. Dhe aji tha unë nuk shtoj diqka për vetëm se i bëj ato obligimit, për kjo është si argument të cilët kanë të bëjnë në shtyllën apo ajo e cila është pra kushti i hiljes në islam shtylla e katërt, e cila është pra agjerimi. Pra e para shahadeti, e dyta falja namazit, e treta zeqati, dhe pastaj agjerimi, dhe ajo e cila është pra e katëra, e pesta, është argumentimi i haqit për me shkuar në haq, në me lejtë Allah të nështë dhe të flasmi në dersin e arshum, për kitë kusht dhe për ato të cilat, nëse vinë për pas, nëse janë dikush që i mohon këta të cilës si janë shtyllat e pes të islamit të cilët janë pra të njohura me të cilën hinë me këto kushte njeri u në islam dhe quhet musliman dhe të flasmi me lejtë Allah të në dersin e arshëm Allahu Gjellë Gjellali u ju në për sabrin dhe dëgjimin Allahu, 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 Allahu